me opinionin publik, i cili përsëri është tronditur sot nga pamjet e sjelljes së brutale dhe të dhunshme ndaj disa familje dhe qytetarëve në kryeqytet, të cilat nuk janë pamje për herë të parë dhe të cilat nuk nderojnë as autoritetet shtetërore, bashkake, agjencitë të ligjit zbatuese. Dhe çështje dhe konflikte të tilla duhet të zgjidhen në respekt të ligjit, në dialog me qytetarët dhe duke respektuar të drejtat e tyre themelore dhe duke garantuar jo vetëm respektimin e ligjit, por edhe strehimin e tyre të përkohshëm në çdo rast. Aq më tepër që jemi në kulmin e dimrit.